Mevri dhe aventurat e tij nuk ndalen. Mevlioni, edhe pse përputhën dy është harruar si sezon pasi ka filluar treshi, a i vazhdon të jetë një ndër emrat më të komentuar të këti programi. Dhe se fundmi, Mevlioni ka pozuar para një veture shumë të shtrejtë. I gjithë suksesi në përputhën dhe pastaj në botën e muzikës, sigurisht që Mevlit i sillte ardhëra të kënaqshme dhe kështu po bën një jetë mirë. Mevlioni së fundmi ka pozuar para një veture e markës Audi ngjyrë blu. A thua vallë, është bërë pronar i kësaj veture. Mbetet të presim.